Çfarë presim nga finalja? Se ti po thua pse jo dhe mendojnë që kjo të qenit një familje do na favorizoj pak. Si janë dukur se nuk e di se sa janë zbardhur mënyra se si është votuar, po si është dukur votimi, pra mendojnë që na ka favorizuar kjo pjesë dhe çfarë presim në finale nesër? Unë mendoj që diaspora shqiptare na ka votuar pafundësisht, më suporti në social media, në YouTube, në Facebook, në Instagram. Këto kohët e fundit ka qenë i pamohshëm. Dhe derisa ne arritëm të mblidhnim vota mjaftueshëm dhe lam shtete si Danimarka dhe si Islanda që janë po themi pjesëmarrëse që gjithmonë synojnë për top 10 në Eurovision. Derisa ne këto vende i lam brava, pse jo mos jemi ambicioz dhe për finale. Dhe unë të paktën, si kreu delegacion, mendoj që fakti që jemi kënga 10 të shtunën, jemi për para Suedis, pra Suedia që Eurovisionin e ka në kulturën e vetë, dhe jemi ba Suedis dhe pastaj kemi Italinë, mendoj që dhe jemi në maksimumin e shikueshmërisë në botë, dhe pse jo mos marim vota pa fund. Dhe sigurisht që ti përgjigjen pjesës familjes, pjesa e familjes është, si me thonë, një loj postkardi, që kur shikuesi vjen në televizor, pra kënga zgjat 3 minuta, dhe grupi, këngëtari, kanë vetëm 3 minuta ko që mbajnë mend. Fakti që është familje, e kap shikuesin direkt. Pastaj, puna që është bërë në skenografi, në led, në drita, ka dhe pjesën e vetë. Por që nuk diskutohet që familja është len për shtypje direkt shumë mirë të teleshikuesit. Pra, këtë herë mund të ëndërrojmë, Mario, këtë po thua ti, na është bukur të ëndërrojmë. Shiko, pse jo? Nuk na kushton asgjë. Unë mendoj që çdo gjë mund të ndodhi. Performanca në gjysmëfinale ishte shumë e mirë, mund të jetë akoma dhe më e mirë. Kështu që pse jo? Fjetor, pse jo? Unë them pse jo? Pse jo? Ashtu do ta bëjmë.